Je mencionat felas ka internet. Nuk është gjithë të kena ekonomi mjaft mirë për të bërë internetin ose për shembull për telefonat ose për kompjuterat. Na thjesht kemi mendime ekonomike. Na mungon interneti, s'kemi as kushtet. Telefonat na mungojnë. E kemi pa problem se s'kemi internet me zhvilluar. A zonë fukarale është, unë janë fukarale. Edhe mosha juaj s'di ç'do të thotë online këtu, jo këta. Ken shumica e njerëzve këtu janë me asistet. Mirë është që duhet me na një. S'ka mas telefon, as kompjuter, as lloj gjë. Se tani për derisa fëmijët nuk janë probleme, atëherë pse duhet të mbyllin kaq shumë këto gjëra? Po as mbledhen në klasë, mbledhen në shtëpi online. S'kam televizor, më pa në shtëpi, jam pa me muzikë me gjëra. Jo, do të jemi mund të thënë të mësojmë në online. S'jam dakord me internet. Fëmijët sa më si marrin dije në shkollë të marrin me Në të bëdë, s'ka si gjithë keqe, bile, për koronavirusin e bën shumë mirë se ndalon rrapjen e tij.